detaj interesant. Është që ju kur keni dalë në pension, çfarë moshë keni qenë? 61 vjeç. 61 vjeç. Si e pritet pensionin? E kishit vendosur jo, që do punonit edhe pas pensionit, se keni 6 vite që punoni për te? Jo, jo, unë kam punu që në 90-ën. Jo, jo, e them, pasi dolet e pension... Nuk kuptova fare e pensionin, sepse unë kam punu gjithmonë. Vazhdove punove? Po, se kam punu që kam dalë pension. Ndërsa motra ime, kur doli pension, unë mërzit. Edhe unë e marrë telefon, thash unë, pse po qanë kjo, si kur qanë të digjoja në telefon. Infermierja? Infermierja. Se do në misoj. Pa. Ajo e mërzitur e këshu, ishte dhe me turë, nëse ishte mësu ajo, vinte në puna, flinte gjumë, këshu, e kisha organizu punë. Ishte organizuar që, po ditën, pa. Ashtu, nërsa kur doli pension, ishte porin të shpi. Edhe, pasaj, unë se kuptoja, ose unë s'ki që dalë e koma pension, unë isha punë. Vazhde e punoja. Vazhde e punoja dhe kështu se kuptoja atë. E thashun, moj, Eli, thashun, qa ke je i mërzitur, qa ke? E pëstaj po e mendoja unë që po kjo ka dalë pension, kjo unë se kuptoj, pa jo e kalën punën, s'ka me qatë meret. Unë thashun, për ditë që këti, dil nga liqeni, në gramë se liqeni ka vajderi atje, në qytet, dil andeje, këshu, merë shoqet e merë këtë, se i njifja shoqet e saja, si rriti vetëm shpi, si për ashtu mërzitesh, ta mamë. Je lumëtur tani që nuk u bërë infermire që e ndërruat bashkë? Jo, e lumëtur nuk jam. Jo, në kuptimin që je duke bërë një punë që të pëlqeu. Po, vazhdoj, po, po, jam. Pse nuk ja koma e lumëtër? Jo, nuk jam prap, doja, nuk doja, sërse se... Prap, nuk të... Janë disa gjera që... Qërë ka që nuk të mbush këtë profesion? Jo, nuk përthem, nuk përthem atë se kam frikë se qaj. Pse? Jo, se kam një fatkeqësi. Mirë. Edhe më duket si kur... Ajo është bërë diçka pënges. Po, gjithse si, jam punë të Zotit. E kuptoj, është bërë pengjes.